Nga që kam lutë vetë futbol, këto parashikimet nuk më pëlqenë. Jo, nuk po bëj parashikim, unë mendoj, do më thëmë. Okay, nuk thashë, por unë mendoj thjesht vetëm me që jam tifozi Anglis, Anglia kalon Gjermaninë për momentin, për ndeshjet e tjera nuk e di. O, dorisa, po shikojmë final Ishkën tani, mu duk komplet si mua. Gjithmonë janë, është pjesë e veta. Falenderoj Aldo për Sozin.